Qytetarët e sëmurë të cilët e kanë të pamundur të shkojnë në qendrat shëndetësore për të marrë kujdes nga mjekët, këtë shërbim e marrin në banesë nga mjekët dhe infermierët. Kjo është momenti kur infermierja Anila Muça nga qendra shëndetësore Vorë po niset drejt zonjës Vjollca, e cila prej 2 muajsh merr kujdes mjekësor në shtëpi, për shkak të pamundësisë për të lëvizur si pasojë e një paralize AVC ishemike. Infermierja po i mat tensionin dhe diabetin 60 vjeçares sipas një programi të paracaktuar nga mjekja e familjes. Jemi sot e shtëpia zonjës Vjollca për të parë nga afër shërbimin mjekësor në banesë. Çfarë konkretisht shërbimi është do i bëjmë zonjës? Atëherë për Vjollcën, sipas planit punës që kemi caktuar paraprakisht datën e takimit dhe orarin e takimit dhe gjitha parametrat me radhë, duke filluar me tensionin, me oksigenin, me pulsin, me temperaturën, i bëjmë një vëzhgim total të pacientit, shikojmë nëse ka plagë në trup, pyesim pacientën për shqetësime, qofse pacientëja nuk ka mundësi të përgjigjet, sigurisht edhe ke një afër. Sa herë një javë vini ju te zonja Vjollca? Tek zonja Vjollca është në varësi të gjendjes. Nëse Vjollca është e stabilizuar, i ka parametrat të stabilizuara, një herë në 2 javësh, nëse pacienti ja referon për shqetësime ose shikojmë që ka probleme, ka plagë, sigurisht ajo bëhet më shpesh. Për sa kohë është e ndiqni jo zonjën Vjollca? Vjollca që në janar e kemi futur pjesë shërbimit në banesë. Dhe gjatë gjithë kësaj kohe ka qenë në ndjekje, në varësi të gjendjes sigurisht. E motra e Vjollcës, e cila i shërben prej kohësh, tregon se jo gjithmonë ka mundësi ta çojë në spital. Ndaj shpesh ka kërkuar ndihmën e mjekut të familjes. Kur motra ka pas shqetësime, ne kemi pa çfarë ka tensionin, ka dhimbje, ka kështu në moment kemi telefonuar Nilën, doktoreshën, edhe kanë qenë të gatshme, kanë lënë dhe punën dhe pacientin dhe kanë ardhur, domethënë kanë bërë automatit. Sa lehtësim është për zonjën Vjollca që nuk lëviz dot që të vi infermierja në shtëpi? Vjollca ka të lehtësim sa që kënaqet kur shef që hy vetëm Nila, kur hy Nila për shemb edhe ajo ndihet dhe shpirtërisht më lehtë, më mirë, thotë, m'ka ardhur doktoresha, m'ka ardhur Nila. Vetëm në qendrën shëndetësore Vorë trajtohen 25 pacientë me shërbim në banesë. Në këtë praktikë të re ofrojnë një sër shërbimesh, duke nisur nga konsulta mbi marrjen korrekte të ilaçeve deri tek matja thjeshtë e tensionit apo diabetit. Në qendrën shëndetësore Vorë kemi 25 pacientë të cilëve u ofrojmë kujdes shëndetësor në banesë. Unë si infermiere kam 4 pacientë aktualisht. Kjo është në varësi gjendjes pacientit. Më së tepërmi janë post-AVC-je, hipertensione, paraliza, këto janë më gjendje terminale. Këtë shërbim ne e kryejmë për gjithë pacientët, por që janë në gjendje terminale ose në gjendje shëndetësore të rënduar. Aktualisht në të gjithë vendin marrin shërbim në banesë 1171 pacient në 31 qendrat shëndetësore. Pacientët që përfitojnë caktohen nga mjeku i familjes dhe një ekip infermierësh shkojnë në shtëpinë të sëmurit sipas rastit.